Jasje kryvat punën me vjehren, kur burre nuk ishte në shtëpe. Përshëndetje, u martova para 6 muajsh. E me që a i ishte ende student, burri em, ne vendosëm të jetonim tek babai i ti. Unë punoj si sekretaresh, në mënyrë që t'i bëj një ndihmës financiare, nërsa burri em studion dhe punon me gjysmë orari. A i është i zënë me punë, ligjerata dhe studime, prandaj nuk ka kohë të mjaftueshme për të kryer atë punën. Në të vërtet, ne kemi bërë shumë më tej për dashuri para martesës, se sa tani që e bëjmë prej se u martuam. Po a tregoj këtë në mënyrë që t'ju aparamendoni pamjen lidhur me atë si jam djerë e lënduar, kur unë qëndroja me orë të tëra vetëm me babajnë shumë tërheqës të burrit tem. Ai është rreth 50 vjeçar, por askush nuk mund t'i jap atë shumë vite. Për nga pamja, ai i ngjan shumë aktorëve të Hollywoodit. Ai është shumë i koncentruar me vëshimet e veta, ndaj meje, dhe përjeton kënaqësi duke më shikuar se si skuqem, e sidomos kur djalin nuk e ka në shtëpi. Këtë gjë kur nuk ja kam përmendur burrit tem, sepse nuk kisha lidhje se si më kishte mundur ta preste këtë lajmë. Mendoj se arsyeja tjetër e ruajtjes së fshehtësisë time ishte ajo që ndjesha pak sa fajtore. Për shkak të asaj, se unë ndjeja një farë kënaqësie në vëmendjen e tij. E gjithë çështja në fillim ishte shumë e mbyllur. Krejt kjo kishte të bënte me prekje verbale. E tek më pastaj, edhe me disa të rrahura të pëllëmbave të tij në përkëmbët e mia. E pastaj, në tërë çështjen u kyç edhe Lida. Babai i tij me të kaloi rreth një muaj, e pastaj një ditë e solli në shtëpi. As nuk është e nevojshme të them se sa shumë isha e shokuar kur e kuptova se ai ishte një vjet apo dy para meje. Vjehri em e prezantoi atë e pastaj e çoi në dhomën e tij të fjetjes. Burri em ishte në punë, kështu që unë nuk kisha ç'të bëja. Qëndroja aty dhe i ndëgjoja frymarrjet e thella për plot epsh të atyre që venin nga dhoma e vjehrit. Ata ishin në vlugun më të madhë të kryerjes së asaj punës, kur unë hapërova nëpër korridor për të shkuar në banjë. Duke kaluar pranë dhomës së fjetjes, unë arrita të kuptoja pothuajse çdo fjalë që e flisnin dashnorët e përndezur. Më vjen torp që të përgjaj, por unë vendosa veshin në derën e hollit si letër, dhe fillova të ndëgjoja se çfarë po bënte. Zemra më rrethe si kur që kanë, si kur zogu em nxehej gjithnjë e më shumë. Në momentin, kur ajo e lusti ragipin që t'ja bënte atë punën, dora ime rëshiti në përbarkun tem. Në mbrek dhe gishtet e mi filluan të futeshin në zogun tem, të cilin ishte i flakur për një shkap. Në momentin kur Lida filloi që të bërteste që të derdhej, unë ja bashkan gjita organizmin tem me atë saj, i cili totalisht me dobësoi dhe mbeta aq e pa afë, sa që menzi arrita të largohesha nga atë, para sa ata të më zënin në një situatë të pakëndshme. 10 minuta më vonë, Linda u gjet në dhomën e ndenjes dhe ol për ball meje. Dërsa vjerë e em vendosi që të kotët pak, tha se unë të arrija t'i preashtoja ndë një pyetje, por ai punon aq ashpër, ju përgjigja. Kjo nuk është vetë një gjë që ka aje. Ai është i ashpër edhe më shumë, ma friti Lida. Unë u skuqa, ajo vendosi dorën në përmjet këmbëve të saja. Ai është i hatashëm dhe i ashpër sa që tërditën do të më djek zogo em. Më tha edhe një herë. Unë zakonisht nuk e dua një lloj të tillë të bisedës, për kësaj here ishte disi më ndryshe. Fjalët e saj më nxehën tërsisht, bile dhe përjetova kënaqësi, duke shikuar se si i prekte këmbët e saja njëra me tjetrën. Me kruaj zogu, sikur atje në brendi të më hante diçka. Mos më thuaj si ende nxehur, dëpërtoi thekshëm zëri i vjehrit tem.
derisa hyri në atë hapsirë dhe ul në pjesën anësore të divanit, në të cilën përqendronte e ulur Lida. Ul ashtu që unë të mund të shihja një pamje të mirë në peshqirin, i cili ishte i mbështjellur. Provova që të largoja syt nga aty, për vështirë, a shumë mund zeha kur e pa shkopin e ti se si ngrihej në madhësi të plotë, sa që mund të derdhesha në çdo moment në të. Me si gjeta forcë që ngrihesha dhe shkova në kuzhinë, për t'i pastruar enat. Nuk kam qëndruar aty as 5 minuta, kur përsëri ndëgjova zërat e Lidës. Dera e kuzhinës ishte e hapur, tamam, ashtë sa ishte nevojshme që të shikoja se çfarë pëndodhte atje, në dhomën e ndenjes. Nuk mund të besoja syve të mi, vjerë e më tërheqës, ndë qëndronte në pjesën anësore të divanit. Por tani peshqirin me të cilin e kishte mbështjellur, kishte rënë në podium, e shkopi i tij ishte në ngritjen e plotë. Linda ishte gjunjëzuar në përmjet këmbëve të tij, dhe po ja lëpin të shkopin, si kur të kishte ndonjë lëpisk të madhe. Mbështeta për derë, pak të hapër dhe për të dytë në intervalin kohor, prej më pak se një orësh e futa dorën në mbretë. Kur e preka, zogun tem, shkëndijat e knarsis filluan që të dëturani nga trupi em, dhe më shbiranin pa mbajtësi. Isha gati për të derdhën, por e prita që këtë të ma bënd të vjehre em, prita që ajtë ngrihej që lëngun e tita zbraste në gojën e Lindas, që t'ja spërkat të fytin dhe fytyren, dhe tek atëherë unë i lejova vetës që eksplodaja, dhe arrija në një orgazm të cilën, kur më por nuk i kam përjetuar në jetën time rinore. Ishte tepër i fuqishëm, arriti, dhe visa lava lava pjatat për të vazhduar së pastruari enët, por nuk isha e vezdishme lidhur me atë se sa zgjati. Isha duke i fshirë enët kur hyri, vjehri, në kuzhinë, dhe më tha se duhet të shkonte për ta përcjellë Lidën deri në shtëpi. Unë i pohova me kokë, ai u përkoq se më popte në faqe. Në mënyrë automatiku e ktheva kokën dhe buzët tona u takuan. Zogu em, u shtang, sepse edhe më tutje isha valje nxehtë, dhe u ndeza edhe më shumë, ku gjuhës time i lejova të depërtante në gojën e tij. Ai lëshoi një zë dhe e tërhoqi trupin tem nga vetja e tij. Kurse duart e tija të më dha, mi ledhatuan këmbët e mia, duke më shtyrë zogun tek shkopi i tij gjysëm i ngritur. Do të kthehem brenda pas një ore, më tha. Dhe buzët e tona u ndanë, do të jesh e gatshme. Dhoni tash po dhe për shpërita. 43 minuta më vonë, vjerë e më hapi derën, unë tash me isha dushuar a aromatizuar, dhe veshur dhe gjën që do të shikojnë ai që isha tërsisht e zhveshur. Për fundi saj, më shikoj me sytë e ti zhbirues dhe me një shikim shumë të nxehtë, e pastaj duke u buzëqeshur ol pra meja, na ke shikuar më pyete, po ja planova duke e pasur parasysh se kjo ishte e panevojshme sepse ai e dente këtë. Ajde se shka më pëlqen më se shumë të më pyete, a ju skoq e pasaj më tha, më përngja në ty, sepse dhe dëshiroj që nga dita e parë kur djali jem të soli në shtëpe. Tani ishte radha ime të skuqesha, edhe unë të dëshiroj ty mërmërita me zi kuptueshëm, duke i mbyllur syt dhe duke pritur puthjen e pashmangshme. Isha gatshme që ta lejoja të më përmbysë në shpinë dhe të më foste shkopin e ti 20 cm. Por ai dëshironte diçka më shumë, ai dëshironte që të qënte dashuri me mua. E kjo ishte që më bëri të nxehesha, bëri dashuri me mua. Së pari filloi me puthje të lehta fytyrës në mjekër, në qafë dhe në buzë. E më pas buzët tona hulumtuan njëri tjetrin, së paku 10 minuta, pare sa ai të më prekte për herë të parë. Duart mi kaploi në mollat e mia, duke mi lëpir majat, gjithnjë e më shumë. Pastaj në stomak, filluan të më kalanin ndjenjat e knashtësisë. Pastaj të putrat e tia kaluan në pjesën e pashme për rreth zogut tem dhe në fund në këmbë. Të lutem, mi i zhvesh brejt, e luta. A i tërhoqi brejt, atë sa ishte mjaftueshëm që të më dëgjante. Për zhveshjes, se thjesht të tyre historia dhe diçka të veçantë. Duke mi zhveshur brejtët, a i ofroi ato pranë fytyrës e ti. I mbështeti për faqe dhe thellë i mori erë aromës e tyre. Kjo është një veprem shumë i nxehtë që kisha parë në njëherë. Bërtita dhe i hapa këmbët, pastaj shikova drejt në sy, kurse dorën e tij vendosa në përmjet këmbëve të mija. I ndava pjesët e zogut tem e pastaj me gishtrin fillova t'ja bëja përreth
zogu tem, duke lëshua një zë shumë të nxehtë. I hovi e brekët në podium, pastaj u gjunjëzua poshtë, i hovi këmbët e mia në supet e tij të gjera, dhe derisa i ofrohej, zogu tem në mënyrë të padjallëzueshme, pra lajmëroj se si do t'a lëpinte, do t'a lëpi zogun atë shumë sa do të me lutesh të ndale, e unë do të vazhdoj ende. Fjalet e tij më nxehen edhe më shumë, pra gjipi ishte diçka krejt ndryshe, nga djali i vet, i cili hudhej mbi mua i qetë, dhe më bënte atë punën e kaq, nuk vazhdon të më shumë. Më pas, unë isha shumë e nxehur me këtë. Bërtita dhe shtrëngova me këmbët e mia kokën e vjehrit tem, teksa i më lëpinte, duke u munduar që me zogun tem të arrija sa më pranë në buzët e tij. Përpëlitësha e përpëlitësha. Gjithnjë, derisa nuk mendova se do të japja fond gjithçkaje nga kënaqësia e tepër, kur ai më në fund e largoi fytyrën nga zogu em, unë ndjeva tërsisht e ftohur. Ai përsëri u ktheu këmbët e mia mbi qafshaf dhe filloi përsëri me puthjet e tija që ta gjente rrugën nëpër trupin tem, deri te buzët e mia. Kur më puthe, unë ndjeja shijen e lëngjeve të mia dhe për një moment u dridha. Zogu në paske të shkëlqyeshëm, murmuriti ai. Edhe unë kam dëshiruar që ta shiraj atë, dëshiraja që t'i afroja këtë lloj të kënaqësisë të cilën më afroja ai, por unë dëshiroja diçka tjetër, diçka shumë më tepër se ajo. Dëshiroja që e babaja i burrit tem të më fëste shkopin e tij aq të madh, dhe të më mbushte me lëngun e tij. Derisa unë isha e tretur në mendime, për një herë kuptova se ai ishte zhveshur i tërë. Kur nuk e di se si e bëri këtë veprem, as kur e bëri, por gjithsesi kjo ishte në kohën derisa më lëpinte dhe më solli deri në ekstrem, duke më lëpir në të njëjtën kohë të arritur edhe të zhvishej. E ndjeva shkopin e tij të çelek, të fortë, se si më hynte tek zogu em, kështu që unë e lëviza belin gjithnjë, derisa moja e shkopit të tij u gjenë në mes të këmbëve të mia. Lëviza për përpara, dhe pas kësaj centimetrat e parë u futën brenda. Fillova që të përdridhesha derisa çudia e tij rrëshqiste në mua. Në vrimën time të lëngshme, do të ndalem nëse dëshiron më tha e, derisa më fliste, më putin në qafë. U përkula pak prapa para ti dhe tërhoqa ka vetja, duke futur në zogun tem edhe pjesën e mbetur të shkopit të tij fantastik. Sa po shkopi i tij ishte parkuar në zogun tem të nxehur, unë i mbështolla këmbët, përreth këmbëve të tija dhe fillova që ta lësja që të ma bënd të atë punën. A i filloje me njëherë të leveste shkopin e ti. Fjallet i mija në zehën shumë dhe a ju bërsoj si kur demi në biljopën, si kur gishtat e vetë në ngulite në këmbët e mija, të cilat kërcanin me vrovë. U derdha dyherë, dy-tri herë, e tani edhe më tukja i ma bënd të atë punën, ma fuste shkopin aqmirë sa nuk duraja datë. Dhe pastaj, ndodhi ajo që se presja. Nëse mendoni se po bëj gabim që po e kryej atë punën me vjerrin, bëjeni video like, ndërsa, nëse mendoni se po bëj mirë, atëherë bëjeni subscribe.